Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Angela dhe në videon e sotme do të bëj një video ndryshe nga ato që kam bërë së fundmi, ku do t'jem unë duke treguar se si vendos ato thonjt falso për videot. Unë vendos të bëj shurma me tapping ose tingujt të tjerë, scratching e të tjerë. Po duke qënë se nuk kam kohë që në fakt të bëj sojnë të mija, kam marë këto. Të cilat janë falco që I kam marrë në Shein ose në Shein si që I quajnë në të vërtet. Dhe në video në sotme do të tregoj se si unë I vendos apo se si unë e bëj përgatitjen për para se të bëj një video normale. Këto janë thonjt, janë ngjyrat ndryshme. Unë në pjesën më të madhe të kohës kam përdorë këto në ngjyrë pink, njëherë më duket kam vendosur këto jeshilet, por, kështu I kam përdorë, por ja të provojmë, nuk e di se kam vendosur akoma këtë vendosat. Ndoshta këto lejlat mund të jenë cute, më pëlqen. Dhe për t'i vendosur, janë këto ngjitset të cilat sërish I kam marrë në Shein. Nuk mbaj mend se sa I kam marrë, e di që kanë qenë goxha të lira. Dhe këto janë në këtë lloj forme, disa nga kjo që kapa I kam përdorur, por këtë ngjitsin e vendos këthoj dhe është ngjitës e nga të dyja anët dhe I vendos thojnë sipër dhe thoj qëndron. Të nështë shumë e thjesht për të përdorur dhe më shkurton goxha kohë për videot që unë bëj. Fillojmë me hapjen. Është cute, po pi këto lejlat, ku ishte kjo, se mbaj mend. Po vendos këto lejlat. Atëherë, gjëja e parë që unë bëj është të rreshtoj të gjitha thonjt që unë do përdor në radhën që unë do t'i përdor. Për thojn e vogël. Këj pën thojt e vogël e vendosim këtu. Ndoshta kësh me vogël saj. Posht me vogël. Atër kjo është për thojn e vogël. Dhe kjo është këtu. Okej. Të shikojmë këtu për thojnë e mesit. Okej, pën. Dhe gishtin tregues. Ndoshta mund të përdor dhe të njëjtën për gishtin tregues. Është pak më I madhë, se të shtuhet, më duhet një më I vogël. Të shikoj njërë këtë. Okej, kështë të reguas.
tag ishte I madh. Të shikojmë këtë. Është pak I madh, ndoshta një më të vogël se ai. Okay. Kjo është një radorë, dhe një përdorën tjetër. Këtë mendoj se më duhet pak më I madh, sa nuk të e kam gishtin e madh. Në anën tjetër. Të një përgishtin të rëgues, kërë shumë I madhë. Ndoshta këtu. Ndoshta, të shikojmë asë gjithë një pak më të vogël. Ja, ku është një? Këmendoj. Okej, kjo është gishtin të rëgues. Gishtin I mesit. Ti t'ja bëjën tani Se kisha vënëre këtë fakt Dukë I qënë se nuk e kisha bërë asë njëherë Leila Tani si t'ja bëj Tërë dhe t'a bëjë kësho Dhe da heqë këta Dhe t'a vendosë dhe t'a Kur I merë në shenë lirë edhe nuk I ke të gjitha ato që të duen, po ja që dolem nga situata. Ok, tani këto janë ato që unë I kam përdorur disa. Tërë filloj me këtë të voglën të pare. Përkës uaj e ti, fati e këtë gja e madhe. Me një që të dhe vendosë këdo I mesit. Një që të dhe në këto loj forme. Dhe I qëtë kjo që si jam rojtë se që ka për sipër. Nuk duke të bukur. Momentin, por s'ka problem marim një tjetër kush mund tjetë për thojnë e madh kjo Duke në goqa të më dhaja, sepse janë, por për tapping sounds janë shumë të mira. Të këto më nuk më kanë betur shumë të vogla, kështu që po marrë një qese të re nga këto.
ka një qese mbrojtëse për si për të cilën unë do t'ja hiq. Ndoshta kjo video nuk do të ketë shumë sound ose nuk e di. Po mendojmë që thjesht të tregoj se si unë vendos këto zonë që këto këtu nuk po e hiq dot. Nuk i këshilloj për për kohë të gjatë për t'i mbajtur, sepse në fakt nuk qëndrojnë që gjatë, gjithsesi nuk është aq i fortë. Prandaj dhe unë i përdor thjesht për këto video, do me thënë. Edhe nuk janë dhe aq të bukra për të parë në dorë, se duken që janë super fake. Por, mua më mbarojnë punë. Kjo është këtu. Dhe kjo ka rëndësi. Dhe njëherë kur e heq këtë, nga që një gjitësi nuk është shumë i fort, në vend që të heq vetëm këtë qesën e si përme, i kanë edhe një gjitësi poshtë, por me pak mundim, është okej. Okay. Ja ku pëtora e partë. Jej! Problemi i më i madhë është në basi kam bërë dorën e parë, të bëj dorën e dytë. Pasi këto thonjë nuk të japin shumë mundësi për të bërë shumë qëra. Ma dje, unë sa pëmbaroj videon me zi presë që di heqë të them dhe drejtë. Por, qisim sajnë e madhë. Okay. Duket shumë keq, po s'ka problem. Do shta ky. Sajnë e madhë ka marrë pak më të madhë se që duhet e kisha marrë, por e vendosa tani. Që lërë ashtu si që është. Kjo është problemi më i madh kur ke vënë një dorë dhe nuk vet do dorën tjetër, sepse ky ngjitsi nuk ngjit shumë ke thoj dhe fillon edhe ikën me këtë qesën që ka sipër. Ja, çka. Okej. Ishtë të në
mesit. Është videoja ime e parë, më duket që po xhiroj ditën. Edhe ka jashtëzakonisht shumë makine dhe avionësh. Dhe njerëzish që po përpiqem të shmang, po ndoshta si shmang do të gjitha, kështu që më vjen keq për shumat që mund t'jenë në sfond. Dhe marim tjetrin. Shëfum në zi për dorë. E vura. Dhe një problemi është a heq. Ok. Shumë e vështirë t'i bërë. E fundit të I voçkel. Shke këtu. Mërra. Qita pak shtremet më duket. Pas ka problem se nuk të na. Shqipë sa shtremet e kam qita. Ok. Teja kumbarova pun me thonjt. Ndoshta duken, jo ndoshta, por e di që duken është masë fake, por janë shumë të dobishëm për video që unë bëj, pasi mund bëj lehtësisht tapping sounds pa u shqetësuar për thonjt, se si duken. Sepse të them të drejtën, në qofë se të bëj thonjt e mija, do të më duen të paktën 2 orë gjdo 2 javë. Ose 3 që të duken mirë në kamera, kërsa këto thonjt më marrin maksimumi 15 minuta që t'i vendos. Te e bëj këtë sajër që bëj një video ku më duhen thonjt. Kjo është pra dhe fundi I kësaj videoje. Faleminderit shumë që më ndoqët dhe shpresoj shumë që kjo video t'ju këtë pëlqyer, pasi ishte vetëm rutina ime për para se unë të xhiroj një video, kështu që pat nga një backstage, le të themi, I videove të mija.
faleminderit shumë që më ndoqët.